një zjarr i madh ka kapluar sot depon qendrore të kompanisë Elkos, e cila është në pronësi të biznesmenit Ramiz Kelmendi. Dëmet llogariten të jenë të mëdha, e nga zjarri thonë se ka mundur të pësoj edhe vet afaristi. Ai ka shpjeguar se si hyri në depo për ta shuar zjarrin e që deshe pësoj edhe vet. Lëndime nga zjarri kanë marrë 8 persona. Unë edhe vet hyna me intervenu, gati mbeta brenda. Kur e po është gjendjen, hyra me intervenu me aparatat me ato gjanat, por vetë se ishte e kotë. Depoja magazina është 200.000 metra katror, me madhja në Kosove në region. Në momentin kur zjarri ka kapluar depon, nuk ka qenë askush, ende nuk po e dim shkaktarin. Këta persona që janë lëndu, kanë qenë prej objekteve tjera që kanë hy me ndalë zjarrin, që kanë tentu me vepru, ka thënë Kelmendi për Nacionale. E nga policia e Kosovës për rajonin e Pejës, thanë se në vendngjarje ka dalë policia e zjarrfiksit. Tutje nga spitali i Pejës ka njoftuar se si pasojë e zjarrit në depon e Elkosit, për momentin janë duke u trajtuar tet pacient. Si pas njoftimit, pacientët janë jashtë rrezikut për jetë.